Tronditët fieri një burg gjendet pa shenja jetë anës lumit. Në vendin e quajtur Vila Ngjallës është gjetur një person anës lumit i vdekur. Dyshohet se mund të jetë mbytur, njoftimi policisë. Fier, informacion para prak. Sot në lagjen sheqi madh fier në vendin e quajtur Vija e Ngjallës është gjetur pashenja jete dhe pashenja dhune shteta si HH, 67 vjeç banues në fier. Nga verifikimet paraprake dyshohet se mund të jetë rrëzuar aksidentalisht. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.